kanë filluar pushimet në dërmi. Kanë mbritur dhe pushuesit e parë. Janë vendosur në për hotele, janë akomoduar në për shtëpit që kanë këtu. Ata vinë jo vetëm nga Shqipëria, por dhe nga Kosova, Maqedonia, madje ka edhe turistë huaj. Hello. Hello. Where are you from? Sweden. And is the first time for you that you are here in Albania? Yeah, it's first time. Nga vini? Nga Kumanova, Maqedonisë. Sa ditë keni këtu? 10. Sa do të qëndroni? Po, edhe 2 ditë, ndoshta. Dhe si po ju duken këto ditë? Mirë, shumë. Plazhi është shumë i bukur, uji është i pastër. Sa ditë do të qëndroni këtu? Do të thonë 2-3 ditë, shohim. Si po ju duken? Shumë bukur. Që ju pëlqen më shumë? Normalisht ujit, plazhi. Kushtet e akomodimit, ushqimi? Mirë, gjithë mirë. Si po i kaloni këtë ditë pushimi? Shumë mirë, ne kemi 3 vjetë që vim këtu. Me shumë të knaqër dhe vazhdojmë të vim prapë. Faleminderit. Mirë pas. Ditë bukur. Nga jeni vetë? Nga Vlora. Jeni nga Vlora dhe pushoni këtu në dhërmi? Ja, këm ta. Si po ju duken këto dy që po kaloni? Shumë mirë. Për fëmijët si është plazhi? Shumë i mirë, shumë i pastër. Tani për tani, se vjet kemi pas probleme në fakt me këto tragedet që kalonin edhe hidhin mbeturinat. Po dhe si vjet kanë parë që kanë hedhur. Megjithatë, shpresojmë që të mos hedhin më. Pushues kanë ardhur, jo vetëm nga Shqipëria, siç e pat, por edhe nga vende të ndryshme të botës. Megjithatë, menaxherët e lokaleve shprehen se numri i pushuesve këtë vit, krahasuar me një vit më parë, është në rënje. Unë krahasoj vitin e shkuar me tani dhe ka goxha rënje, si të turistëve të huaj dhe të turistëve shqiptarë. Krahasimi me korrikun e kaluar ka dhe 20 apo 25% më pak turista, që është një përqindje shumë e larta për punën tonë. Arsyet, që është kënë numër turistash në rënje? Po, shiko, mendimi im dhe besoj për mendimin tim, 1% e madhe e turistave është arsye krizës madhe që ka rënë në Evropë dhe në gjithë botën, po të pojse. Riviera Shqiptare ka një problem tjetër që janë çmimet. Nuk ka një kontrol nga anë e shtetit për çmimet. Ndërkohë që një shembull banal, një shishe ujë 1 km mandej mund të bëj 50 lekë dhe 1 km më tej bën 200 lekë. Rënja e numrit të pushuesve këtë vit në dërmi konfirmohet edhe nga bizneset e vogla. Si duket numri i pushuesve që vinë të blejnë? Shumë dobët shumë. Ska, nuk ka lëvizje. Nuk ka. Krahasuar me një vit më parë? Ka qenë më mirë. Kurse tani është shumë dobët. Ka lidhje thjesht periudha e korrikut? Po, shumë nuk ka lëvizje. Çdo gjë rezervatet janë gjithë ngritura. Shumë 400 lek domatja. 400, 1500 rushi, 180 nakterina. Janë çdo gjë kështu, ulët, nuk... Dhe me këto që kemi, më shumë po na i hedhin plena, se sa. Si duket ky vit krahasuar me një vit më parë? Vitet e kaluara kanë qenë më ndryshe nga ky vit i ardhur që jemi tani dhe është më pak turistë, më pak kosovar, të huaj. Shpresoj vitin tjetër të jetë më mirë. Për këta njerëz që nxjerrin të ardhura në këto ditë të nxehta, mesi i korrikut, duket si fillimi i një sezoni veror në plazhet e Dërmiut.
Pushimet kanë filluar. E megjithatë, pushuesit në pikën që ndrohet të Bregdetit të Jugut në Dërmi nuk janë në fluksin e zakonshëm që kanë ardhur çdo vit. Arsyet janë të shumta. Megjithatë, pronarët e hoteleve, lokaleve, bareve, restoranteve janë në pritje se ky 15 ditë i dytë i korrikut do të ndryshojë diçka.